Rezultati është, si që e thejtim fillimi, është një rezultat jo shpartalus për opozitën, për është i frikshme, është shumë dekurajus. Edhe për ata që nuk janë simpatizant ose mbështetës të opozitës, diferenca është ka që e thellë sa është në tërtet, më thënë, opozita është shpresa e një vëndi. Është qeveria morale e një vëndi. Dhe kure shikon të shkalafitur, më thënë, këtë farfeje, më thënë, të vritit dhe gjaj e fundit që mund kesh shpresa. Dhe mësa duke të radhë, mazhoranca e kujdes aq shumë për ta shpërndar në gjithë territorin pigmentin e ngjyrës mavi, sa i ka ngjyrosur, sa duket ato bashki që ka marrë opozita, do t'i kërkosh me lup në hartë dhe t'i gjesh cep ku i kanë quar hast fusharës puk, e duhet të gjesh me Maliajn, ma di unë mendoj që ati të e ura, pa hyrë me Maliajn, dhe një tabel. Ndje kështu ati që si shtu në kote vjetra, me pishe me qiri, edhe, dhe nuk i gjendot. Ja, la i gjen. Nuk i gjen. Po duhet dhe një tabel qytet që mbrojt nga UNESCO me Maliajn. Në gjithë jugu, nga Mirdita, deri poshtë në Himar, vetëm me Maliajn është, dhe ka marrë një kandidat i partisë Liris, aty i Lirmetës. Po. Nuk e ka ndeshuar ata, si Filip, se kishe shpresa tira, ta mendoni që mund të merrni në Kuçov, ose në Skrapar, por morën me Malien. Pra parë në një plan të përgjithshëm, rezultati është, po them, i shumë dekurajus për opozitën. Reagimi që po shof mrapa është po ashtu shumë dekurajus. Ajo që u premtua para fushatës që do tentoj që këtë radhë të kishme një opozitë pa shitur, që s'kishe bërë pazare me mazhorancën, që do përballej fort me sistemin, me regjimin, nuk e pam që gjë, tani në mbrëmje e shpëtoj kavaja për herë të parë në të fushat, dëgjova ca kavaj si u dilte nga shpirti poshtë komunizmi, në Shkodrës kishte, në Shkodrës, po atë vetëmi në fund, vetëm kavaja, është bashkia me madhe që kanë marë. Nga hasi, vetëm kavaja, dhe shqyqyr që morën kavaja, se dera aty ishte rëshet. Vetëm kavaja, po s'ka puka, Kruma, Fusharzi, edhe Mirdita, të gjitha bashk, një bajrak i ka pas mbajt dikur. Një bajraktar ishte atje, dhe aji mbulonte. Kapitani, po e më vënd i Mirditës, s'kishte një, ka të ndi, si kokoshe i thel, me Malien, e pit stopa të e Oda Asambeo, edhe Himaron, që finishin, po është, aji është kandidati mështetur nga mazhoranca, vërtet është i Megës, për mazhoranca e ka mështetur atë kandidatin aty, pra dhe aji është i koalicionit që e ka marrë atë bashki. Por nga nga tjetër, kjo ndari që patën brënda për dësë, për shonë në disa bashki ka ndikuar? Në Malakasë, për shqiptarë, se për kërështë? Jo, për bashkin, Agron Kaplanaj, ka hunë prej vota, Agron Kaplanaj që i për dësë, vullës. Po e jam i qertë. Ka hunë prej votave që ka marrë i resmi shana i bashkëfitoj. Ose në Kërcyrë, kandidati i Partisë Demokratike ka hunë... Pa, të janë, ta nuk i gjendo të... Jo me pishe me qiri, po nuk i gjendo të... Pikrish, pa. Me asë një partinë... To janë... Që gjithuet Partia Demokratike e vullës. Pa, janë... Ta si gjendo të fare. Janë disa bashki që ata ka ndikuar. Gjithësi në total, rezultatit thash është... Nëse para një viti u folë për rithem e lim të opozitës dhe të djathës, u mendoj që tani është koha dhe s'duhet pritur asnjë minutë që të rithem e lohet e djatha me këtë rezultat që ka dalë. Në të kundërt pastaj, ato zgjedhjet e ardhshme të bëhen si zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit, që unë kur zgjidhet për mandat 6, ai urojt për të mandati 8, se s'ka kundërshtar, edhe ai fiton vetë. Ky ishte problemi. E pari njërë duhet shumë nga vetja. Hapi i pari duhet bëjë opozita, është i shkoj vetën. Vetëm atës po bënë. Dhe në qovë se shikon vetën, pastaj, bën një proces të vetin, pastaj mund të të e kartë morale... Po rezultati ja dikton që të meret me vetë. Bëj një telefon në publike e kështë tjetër. Ajo, atës pikërisht të duhet bëndë. Ky rezultat është ka që i thellë, sa opozita duhet të meret me vetën së pari. Pra, sa do të këtë vjedhur industria, makineria, narkoshtetin, i din gjitha strukturat mafioze, kriminal, një kemi patur këtu, kandidatë për këtarë bashkijë. Ja, o kemi thënë këtë gjë. Nuk e përmëndëm ati durë se që si bëmë në atit. Se përmëndaj. Dje më thanë që shiko gjithë bandat ishë në kraut tjetër. Po mirë më ne këtë për të thoshë. Ju së përmëndit në jemë, nuk e pranut të gjë.
të njëjtën gjë ndodhi edhe në Shkodër, të njëjtën gjë ndodhi edhe në Elbasan. Pra, kundër këtyre vetëm kur këta dalin i kundërshtojnë. Ata shpresojnë të kenë me vete. Pra, i rreti mendja. Me vete, pra, i denoncojnë. Entoni rreti mendja që ata vërtet mund të radh ofroheshin ose të jepin ndihmë si puna oligarkëve. Nuk i përmendën me idenë që ata do japin një dorë dhe këtyre. Me që këta s'kishin fonde as. Këna zakonshme. Sigurisht, me që këta s'kishin fonde as nga KQZ-ja, sepse mori vula, ta thani inshallah kapçat kapësh. Dhe në këtë moment, mënyra se si kanë humbur njerëzit. Dhe tjetra, kandidatët që erdhën nga primaret, ishin kandidat vetëm të militantëve të tu, nuk ishin kandidat për zgjedhje nga një grup më i madh qytetarësh. Ata brenda PD-s mund të jenë vërtet më të mirët, po nuk janë më të mirë për shembull, po të bëshin primaren pas sa në Shkodrës, Benet Beci nuk dilte kur. Nuk do dilte kur si ka thënë. Do të zbesi me pyetje direkte për. Por ata e menduan dhe kishin një kandidat që të provojnë vetë njëherë tani se ne nuk kemi kërkuar Joe Biden, e kupton? Ose e dramën këtu të dalë. Jo, që kemi kërkuar intervistë. Dhe këtu. Jo, gjithandej, jo vetëm. E kupton, në një gjë zgjeshme janë. Tani, zoti Hoxha, a mund të shpjegohet rezultati i thellë në favor majorancës me përfshirjen e organizatave kriminale. Dhe në cilat bashki konkretisht, tani, me gjithë e opozitas, ka thënë bandat në përgjithësi, cilat janë, që janë bandat tani dhe ku janë, se nësë kemi, opozita vetë nuk i thotë, se opozita do të dalë shumë sot më, në Elbasan, banda filan, bëri këtë, në Durrës, banda e filanit dhe filanit, bëri këtë, në Durrës, krimi në po më botë, ti nëmëronë dhe më qytetë, po pra, nëmëronë dhe qytetë, nëmëronë dhe bandët. Dhe popu shqiptar, kupton të një që bandët, kanë bërë ata në ty. Po bandët, po cilë bandët, po cilë bandët. Tani, a mundet të nga shpjegosht ti, nga ka këpatu? Ate të këthejmë të këni prognozë që bëmë para zgjedhjeve, dhe qëfar doli nga jo situatë sot. Gjithë indikatorët të regoni që do t'ishte nevoja për ndërhyrjen e organizatave kriminale ose influencës të tyre në zona ku rezultati ishte i diskutueshëm. Në fakt, diskutueshin tre bashkitë mëdha, Tirana ishte vështirë, dije që ishte vështirë ta merje, por Elbasani dhe Durrësi. Opozita nuk i atakoi në të dyja këto qytete grupe të organizuara që i ka atakuar në çdo zgjidhje të mbarshme. Këtë radhë nuk i përmendim. Pse jo? Sepse mendoi që mund të bënte në një aliancë fluide me ta. Që ata të ishin pasiv në zgjedhje ose që ata ti mendon që opozita mendon që i bën po ai gënjon më po ai Durrësit ta tha troshtë. Ai thon s'mund ti përmend ata tha kot, tha se s'ka mend të falë me ata. Me gjithë bandit këtë. Po te ja tham troshtë, po më banda të kalonin këtë thotë këtu. Ja tham gjoni gjejun. Ylli, ky ishte problemi që ne patëm para zgjedhjeve. Në fakt, diferenca është kaq e thellë, pra ka dalë kaq e thellë, sa duket që edhe sikur të mos hyni në lojë të gjithë ato faktorë që Berisha veti përmendi, sot diferenca prapë do ta ndonte nga majoranca. Mos dalja në zgjedhje. Dhe nuk kanë dalë të djathët nuk kanë dalë të votojnë, numri i tyre është dhe, është i frikshëm. E majta nuk ka marrë vota më shumë se zgjedhjet e tjera, në pak vende ka marrë më shumë vota. Pra në total, e majta nuk është se ka bërë ndonjë wow të madhe. Hiq Shkodrën, nuk e di në një bashki tjetër, por Shkodra aty pati rritje, nuk është se ka marrë vota veta. E djatha thjesht nuk ka mbajtur dot votat e veta në as nga zgjedhjet e fundit 2021. Dhe ajo e ka sjellë tuku është. Tani, ta thash, edhe në zgjedhjet e kaluara, gjithmonë krimi futet në zonat ku rezultati është i ngushtë, aty duhet ndihmë atyre. Se ku fiton veta, i s'ka nevojë për ata. Ok. Tani... E dy ku dyshua dhe u thatë dje, që do të përmanë, për Vorën dhe Kamzën. Por edhe i Vorës, që humbi me mbi 70%, edhe i Kamzës, prapë thanë banda dhe krimi, po nuk përmanë dhe asë këndë. Edhe pse i din shumë mirë, se nga e ka marrë goditjen, edhe në Vorë, edhe në Kamzë.